Në Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoni, sipas studimeve të fundit, popullata e Republikës së Ballkanit mendon të jetë më pak se 40 individ, ndërsa në Shqipëri popullata e Republikës më pak se 10 individ. Kimi individëve bëhet nëpërmjet këtyre njollave që ato kanë në gzof. Ok, data është... Pikërisht në këtë zonë, eksaktësisht një vit më parë, kemi fotografuar për herë të parë rriqëbullin e Ballkanit në Parkun Kombëtar të Prespës. Dhe shpresoj ta rifotografojmë me këtë kamerë sërish, edhe pse jo, në basë e kemi fat, fotografojmë dhe një individ të ri. Kot më shumë pa.